Emri i Joz Markut është përfolur së fundmi si një nga opinionistët e mundshëm të shtëpisë më të famshme në Shqipëri. Mirëpo vetë ai ka zgjedhur të sqarojë situatën gjatë një telefonate live në një emision ku u vendos përballë pyetjes së drejtpërdrejtë. Në vend të një poje të prerë, Joz Marku dha një përgjigje që vetëm sa shtoi më shumë kuriozitetin rreth rolit të tij. Urime dhe suksese për kolegen, edhe jam edhe s'jam. Akoma nuk kam firmos ndonjë kontratë. Më mirë pyetni Françeskën, tha ai duke iu referuar Françeska Muratit, e cila tashmë është konfirmuar si opinioniste e programit. Deklarata e tij la të nënkuptohet se bisedimet mund të jenë në zhvillim, por asgjë nuk është finalizuar zyrtarisht. Ndërkohë, fansat në rrjetet sociale kanë nisur të spekulojnë se formati mund të sjellë këtë vit një panel më të fortë dhe më dinamik, duke kombinuar opinionistë me eksperienca dhe karaktere të ndryshme. Me nisjen e shtëpisë më të famshme në Shqipëri, që po afron me shpejtësi, publiku mbetet në ankth për të mësuar se kush do të plotësojë panelin e opinionistëve në Fan Club. Ndërsa Françeska tashmë është e konfirmuar, statusi i Joz Markut mbetet pezull, duke e bërë akoma më intriguese pritjen e njoftimeve zyrtare nga produksioni.